Pse luan të Rafael duan mena futbol? Kjo është pyetja, pyetja që shqetson sot dhe kërkon një përgjigje. Pavarësisht problemet në da me zemër. A nuk është vendimi mjekve aji që ka rëndësi sësa vendimi personali në futbolisti? Shqem, ajo që për te i fatkejsi së rasit, ajo që ka rëndësi për ne është për të kuptuar si funksionon. Pra, përgjigjet që ne do t'japim dhe gjëra që ne duhet të përqendrohemi janë, si funksionon mjeku i skuadrës? Si funksionon ndihma e shpejt pranë ekipeve në fushat e tyre servitore dhe në ndeshje? Pra, ne nuk kemi përgjigje për këtë gjë. Nuk, do të thonë, nuk e dim. Dakor, por nuk është fare problemi këtu, Semir. Sepse unë supozoj se dua të luaj. Kam vendosur të vras veten dhe do të vras në fushën e lojës. Kështu siç e thua ti. Duhet lejoj mua mjeku, kështu siç e thua ti, është rasti pak a shumë i njohur botërisht i Eriksenit. Eriksenit i ran fushën. Ai ndodhi atje dhe njerëzit pastaj kuptuan se çfarë problemi kishte ai. Po, pati ashtu tuan jetën në fush mjekët. Patjetër pra. Në çdo rreth tjetër ai do kishte vdekur. Patjetër. Vazhdon të luajmë sot. Po, dakor. Po, të luajmë me tani me aparatin. Rastin fjalë është flagrant 1 milion herë. Dhe për disa arsye shumë thjeshta. Ky ishte një super lojtar. Që në rini, që në fëmijëri, nga Ghana, erdhi në Evropë që të luante për Red Bullin, sepse dhe Red Bulli austriak kishte hapur një ekip në Ghana, atë era në sys italian dhe e solën në Austri. Filloi të luante shumë mirë në Austri, çonte golat, ishte lojtar shumë i kërkuar, luajti për kontatarin e Ghanës, dhe në momentin që ti ju rrit vlera si lojtar, e kërkuan në Premier League, ekip anglez. Dhe ekipi anglez ishte gati për të bërë kontratën e jetës me të, se futbolisti kishte ardhur nga Ghana, të jetonte në Evropë. Dhe në testet mjekësore që i bën mjekët atje, sipas standardeve që i kanë në Britani, rezultoi që ky kishte probleme theksuara të zemrës. Janë probleme specifike të diagnozës së tij që shumë pak njerëz e kuptojnë këtu, por kishte bënë me trashësinë e mureve të zemrës. Dakor? Dhe i thanë, ti këtu nuk firmos me ne. Sepse testet mjekësore rezultuan negative dhe ne nuk të marrim. Pra nuk marrim përgjegjësin që do të marrim, këtu do të paguajmë dhe të ndodhi larg qoftë ajo që ndodhi tash në Shqipëri. Dhe u kthye përsëri në Zvicër, filloi vazhdonte të luante futboll atje, për ligat nivelit më të ulët, e kërkuan një vit më pas në Spanjë, prap në ligën spanjolle, Klub Levante. Pagoi kartonin 6 milionë euro, i caktuan rrok të mirë. Filloi të luante 2-3 ndeshje dhe nuk ka luajtur më, sepse dhe atje i ndodhi një episod që pati 2017, lipotimie ran në tokë, bën matjet dhe dolën prap u rikthyen sërish të probleme. Dhe nuk luajti më atje, pra, për shkak të kontratës dhe ndodhen mes sezonit, nuk luajti dot deri në fund sezonit. Nga atje shkoi në Danimark. Në Danimark përsëritet e njëjta histori, luan vetëm 3 ndeshje. Edhe atje nuk e lejojnë të luajnë. Dhe kthehet në Austri dhe më pas në Zvicër ku luan në liga të nivelit në Zvicër, nivelin 5, periferik fare. Amator. Dhe papritur atje, papritur, i ofrohet Shqipërisë. I ofrohet Shqipërisë dhe i ofrohet klubit Partizani, që ishte klubi i elitës në kampionatin shqiptar. Duke ditur gjithë historinë e tij të mëparshme, klubi Partizani nuk hyn negociat fare me lojtarin. Ne nuk e marrim përsipër, marrim një lojtar të tillë. Pra ka pasur njerëz të përgjeshëm këtu që s'kan lejuar të luajë. Gjeti rrugën te Ignatia. Dhe shkoj të luante atje. Dhe të luante atje pa aparatin ndihmës të zemrës, të cilin e kishte të detyrueshëm ta mbante për të jetuar, jo për të vepruar. Sepse ne themi futbolli, po futbolli është një punë e rëndë. Nuk është futbolli sport për të mbajtur të në formë. Nga puna më e rëndë fizike. Dakor? Dhe ai vazhdoi luajti. Tani pse u la ta ushtronte? Këto janë çështjet me interes publik. Jo. Si ky person u lejua? Atë ja pse? A ka rregulla? Ja pse më shkrua në ka rregulla standarde një. Ky person, një ish futbollist. Ky person. Ja, ja. Një ish futbollist, një njerëz afër sot me qartjet e larta të institucioneve, të institucionit të futbollit, më shkruan. Një gjë shumë thjesht. Ylli zot, lun, kene vendos presidenti ekipit. Ska mjeku problem, fare. Nuk pyetet mjeku. Vendos presidenti, sidomos presidenti që kemi ne. Jo, është shumë over. Dakor, dakor, dakor. Po na gjendje. Se un kam qenë në stadium me. Na gjendje. Ne po themi se rasti ishte ai, çdo lloj mjeku minimalist, një eko e thjesht se do të thonë dy specialistët janë këtu. Po një eko e thjesht, një eko kardiokulmonar. Po nuk e pyet njëri mjeku, po të japin të lexojnë fare mirë se ky ka probleme.
Dakor, kështu që nuk ka nevojë të bëhet shkencë studime parametra. Sigurisht që atje vendos presidenti dhe ky do luaj dhe nuk ka sistem që ta bllokoj. Sepse të gjithë këta. Andi, në rastin konkret ka qenë lehtësisht e dukshme. E i diagnostikuar, po, përveç ka pas dëçarje, ka pas dëçarje, pra ore njeriu mi të shtuar, dikush ishte aty? Presidenti po qante se dinte ç'kishte bërë. Ç'kishte ndodhur? Tani shko. Ai votrejo. Për mua, kjo gjëja është banale. Pse? Të argumentoj. Nuk është një dokument i prodhuar, si që kemi bëtë gjithë në për të marrë patente dhe duhet merë 5 firma mjekësh, dhe i mërshme ato 5 firma mjekësh, pa i bo 5 vizitat dhe drejton makinën. Në këtë rast, themin, ky person është publik, ka dalë, pra. Ky ka dalë, ka folur, e kam dëgjuar gjithë, nuk ka nevojë të jetë mjeku Rogozhinës, që ka firmos 2 letra. Këtë e ka dëgjuar presidenti, këtë e ka dëgjuar presidenti i federatës, e kanë dëgjuar gjithë autoritetet e federatës futbolli. Këtë e ka dëgjuar gjithë opinioni publik. Po e di, çka çfarë tha ai vet? Mjekët në Zvicër, thot ai, kanë që mund të luajë. Mjeku në Zvicër, ajo për cilën 2017-ën, jo kur i ndodhen episodet më mbrapa. Atëherë. Se Amini ka një drejtë në kuptimin që është njohur me këtë personazh tani që ndodhin ngjarje, sepse s'kishte asnjë arsye tani. Se di fare, nuk futbolli në Shqipëri. Nuk e ndjekin 80% e njerëzve, e ndjekin 20% tjetër. Dakor? Pra ndodh kjo ngjarje që opinioni publik merr vesh se çfarë ka ndodhur. Asu nuk e dija në këto detaje historinë e tij të mëparshme. Ndodhi kjo ngjarje që mësova. Dakor? E shija si futbollist bënte pushtypje sepse kishte diferencia zakonshme me futbollin e luajtur në Shqipëri. Dakor? Por kur ndodhi kjo, kuptova se çfarë kishte pasur në backgroundin e tij. Dakor? Dhe tani që del historia e mjekëve, skuadrat shqiptare e kanë të detyrueshme që të kenë një mjek. Të përhershëm. Një mjek dhe mjek i specializuar për, sport. Për sportin. Dakor, ka specializim apo stafat, mjek sportiv, merret vetëm me sportistët. Nuk është as patolog, as kardiolog, nuk është jashtë. Pra është i specializuar për jashtë ndoshta se. Jo, për, edhe këtu janë 2-3. Po mi mund. Por nga të gjithë ekipet, vetëm 2 ose 3 kanë mjek. Po njëri janë veterinerë më shkruajnë mua. Unë kuptova. Mjek që ndjekin stërvitjen, ndjekin ndeshjen. Gjithë pjesa tjetër janë ose fizioterapist që shkruan në listën e mjek, ose mjek që merret 2 orë, 3 orë, hajde se është ndeshja. Edhe ambulanca që ndodhet atje. Nuk është ambulancë e cila hyn të gjithë ambulancat të rjeti urgjencave të Shqipërisë. Është ambulancë që ka qenë pushimat të dite dhe paguaj nga presidenti Egnatias, sepse po mos ishte ambulanca, nuk luajnë ndeshja. Pra raporti Federatës Shqiptare detyron klubet që të gjejnë ambulancë vetë ata të jetë në prani që të nisin ndeshja. Dhe këta çfarë bëjnë? Rogozhina ka 2 ambulanca, njëra është në alert pret të vinë njoftimet, tjetra është pushim ditë e diel. Tjetra shkon atje dhe paguhet privatisht për këtë punë që po bën. Qytetit brenda mund të ishte vetëm shoferi. Dakor? Thjesht që thjesht ambulanca si ambulancë. Ti që Rogozhina luti me Interin një? Jo, nuk e di, po unë di një tjetër. Ne marrim kuzhinier për restorantet shqiptare nga Italia, ne marrim masazhator nga Tajlanda, pse nuk kemi mjek sportiv ne? S'kem. Nuk ka shkollë të tillë, nuk ka shkollë, nuk ka specializim për këtë punë. Pra, ekipi nuk ka si të ketë përgjegjësi se jamin se ne folëm pak më përpara për një problem më të rëndësishëm. Që futbolli shqiptar ka ardhur te fshatrat. Mirë është janë të gjitha, mo, vele shumë të larta. Po pra, unë nuk dua shumë mirë që është në fshatat, po kjo është jashtë. Në qoftë se këto standarde zbatohen, jo, ka ardhur për disa arsye të tjera. Dakor, po dakor. Por edhe sepse pjesa më e madhe atyre që thua ti heshtin, nuk dalin në studio apo dalin dhe bëjnë qaramanin, o po bëhet ç'ndodhi kjo ngjarje sa gjynase ka qenë djali i mirë. Ne nuk hyjmë këtë diskutimi, por ne të gjithë dëgjojmë njerëz pjesë të sekteve të ndryshme që rrim pangron se do vdesin, se do shkojnë te Zoti. Se ne dëgjojmë një sekte që kryejnë vetvrasje. Të gjithë jemi duke kryer. Përpiqemi që t'i kundërvijemi. Edhe në këtë rast çfarë duan të bëjnë? Duan t'ia lënë përgjegjësinë atij. Pra thot, ai mori përsipër, ai tha, Zoti e ka në dorë jetën time, kështu që unë do luaj futboll. Se ja ç'ndodh atë, shikoj ti. Çu prokuroria po jeton këtë rast? Po jetohet, domethënë ka bën njoftim që po jetohet. Pritet ekspertiza. Mjekologjore. Se ja për shembull, ne të gjithë jemi në këtë rol, jemi pothuajse të gjithë neglizhentë në këtë pikpamje. Ja për shembull një moderator i njohur se jamin, që ka qenë mis dikur, mis Albania të gjitha, moderator i njohur, moderator ka qenë mis? Moderatore. Femur, moderatore. Ajo është tani moderatore një emisioni sportiv në televizionin publik. E ke aty Gerda Sako, për shumë, çka thot ajo?
ka bërë vjeshtë dhe thot, pas vdekjes, a i thot zgjodhi futbolin mbi jetën, a i zgjodhi vdekjen mbi vegjetimin. Respekt, Rafael Duhamena. Më të në bën status me këtë. Ne të gjithë, shiko tani, ne jemi një popull shumë, shumë çuditshëm. Shiko që bëjmë tani. A i ka vdekur, shkati, që në është njëzute nga qëllimi tjetër tani, që e heroizon. Po, moderatore futboli, moderatore e... Nuk mund ndodhin gjë e tillë që të bëjë një status, një vjersh të kësaj natyre, të këtij lloji. Po e kanë bërë dhe intelektual të tjerë, i kanë thuar him vrasjes, vetvrasjes, vdekjes. Kështu që kjo nuk bën gjë se ka dhe njerëz më intelektual se kjo që i thurin him vetvrasjes. Po ta thuaj, si një akt trimëror. Po ta thuaj më parë. Okej, ky qendrim, ka qendrime të tjera që thon, ai kishte marrë përsipër vet. Ai është përgjegjës vet, por ai ai mund të marri përsipër që ilaçit doktorit i japi një lirë me ilaçe dhe ai vendos mos i pi ato ilaçe. Dhe sigurisht këtu hyn përgjegjësia personale e tij. Po këtu po nuk ka më përgjegjësi personale. Jo se nuk e fut. Po pra. Ky nuk lejohet. Nuk e lejon ta, nuk e lejon të luajë edhe kaq. Siç nuk e lejuan të tjerët në Evropë. Po pra, s'e. I mbyll deri në Spanjë, i mbyll deri në Britani, i mbyll deri në shumë vende. Doktor? Do të thotë vetëm këtë që po patjetër në fund fare pacienti ka drejtën e vet si trajtohet. Po ka limite që i vendos legjislacionin fusha caktume. Pra, me këtë ti s'mund bësh dot, pa tjetër zgjedh çështjen e shëndetit personal, po jo në këtë drejtim. Se, kështu kemi shumë i pafundeve në Shqipëri, po kjo është kur legjislacioni është çështje opinioni. Se këtu edhe e kemi, mund edhe ta kemi në letër, aq pa interesum jemi, se dim që nuk zbatohet, se askush nuk shko me e lexu, se çfarë kanë letër, se dim që nuk do zbatohet. Ky është problemi jonë që kemi në si shoqëni. Pra, neve mund të grejmë zonë sa dush, mund të ketë mendime të ndryshme. Një pyetje shumë e madhe është, po e flesë të nga një nga shoqërore me që të dorëm ke socialet. Një këshillim ka pas personi në fjalë, i ndjeri, Duhameja, për këtë problematikë që kishte? A i vetë, një këshillim. Se ka njerëz që ka nevoj për këshillim, a është moshere, është futbolist, ka nevoj për të lujtë, apo neve nga që e morëm me 2 lek më pak një lojtar më të mirë se kështu i bjen. Kjo është një merkato e qunë futbolli, e qunë treg, e qunë pronë, e qunë nuk e di si, si e ullë fare. O doktor, shiko sa e thjeshtë, shiko. Jem e ka garant shtetë shkon një futbolist. Të duroj të bësh disa gjërat saktuara që shkojnë edhe për te i dëshirës tënde, pse kur kjo rezikon jetën. Në çdo vend të botës më shkruajnë tani. E ka detyrë. Të gjithë e dim. Unë për shembull që kam parë futboll që i vogël, e di mirë këtë gjë. Është gjëja më e thjeshtë dhe më e rëndomë në gjithë botën. Shkon një futbollist nga një ekip te tjetri dhe bën testet mjekësore. Testet mjekësore i bën te klinika që ka vetë ekipi. Vetë ekipi ka klinikën mjekësore ku bëhen të gjitha testet. Tani ku i bën, në çka kliniki ka bërë testet ky kur erdhi? Nuk po themi. Nuk është se çdo ekip ka klinikën e vet. Ka kontaktuar një klinikë ku shkon dhe bën. Pra një spital, jo, po shkon dhe i bën analizat lojtarët. 90% e ekipeve në botë nuk kanë klinikë. Kanë. Po lëre më të Premier Liga, po disa liga kanë në Britani, Britania ka 20 liga. Kanë specializuar ku shkojnë bëjnë. Janë miliona futbollistë në botë, nuk është kjo çështja ku e bën. Çështja është e bën apo s'e bën. Ai e ka pas pa nevojshme këtë. Ka Rogozhina klinik, do ka diagnoz ekipi Rogozhinës. Ka pas një aparat. Ka të duksh, jo, implantuar. E kishte hequr aparatin këto. Ai e kishte hequr aparatin, e kishte hequr në Zvicër, me Zvicër. Ai defibrilatorin ai. Por e kishte hequr me konsen me konsensun e ti, sepse nuk dua ta mbaj. Dhe prapë është zgjedhja e ti për të vijuar jetën pa të. Pra, por jo të lejohet luaj futboll.